Do ato praktikat e do. Ja. Ti ke frik. Jo, ti je kokor frikatso. Jo. Ti ke qëtrin drejt momentin jo. Që je përball me burra, se ti ke lyer me kalamaja me gra. Jo. Tash ishe të përball me burrat ka hyr frika pa. Tash i fol çake me thon. Ti e çaj çatë, çe ke përmend se din se çto njerëz do ju mungon familja. Ti bën lojt pest. Njerëz që kanë familje në suaj me kontaktu me ta. E përmend një herë. Nuk më intereson mendimi jot fort. Te dushmangu mendimin dash të dosh të kur akuzon për diçka. Unë nuk të vlerësoj fort. Kur akuzon për diçka, kur akuzon për diçka dash të dosh të dushmangu mendimin. E thoni një herë po ulëm si familje. Gjej por mendimi jo po. Jo pesë herë më thon familja tu se nuk je. As si gjon kështu. Familja, familja, familja pesë herë si gjon. Familja ambi gjithçka. Por ndryshe. Ambi loj me sonë familja për diçka nuk kisha ordha aty kur ta mesosh me familjes tonë. Ti thjesht, ti thjesht, një tur. Ngoni minutë, ngoni minutë. Kaç? Ti thjesht e përdor për loj çdo fjalë gjithkohë. Ti panori, domethën kur i thosim minus 1 ti e minus në këtë shtëpi. Nuk të llogarisht ti. Ti je fantos për mua. Ti je zer. Ti je fantos për mua. E tregon ti dërkushtë çan. Po ta kanë kallzu, po ta kanë kallzu veç puna që jam marrë nesër. Po ja kanë kallzu, po jo për shkak të kallzu ti po vetën tu. Ai shtu shtëpi çka jeti. Po pse po përmend prap? Çka jeti në shtëpi? Ai nuk e ti. Po, unë shtëpi kush jesh? Gjëtë. Kush janë shpejt përveç elektricist? Sa për ty. Gjitha punë, gjitha detyrat e mia i kam bënë me përpikmëri. Edhe të bëj deri. Shumë rrajve. Ndërsa ti nuk ke bërë si gjon. Do të thonë dallimi midis me jetë je. Shumë rrok. Ti më thoni më atë mirë, ti më thoni më atë mirë. Banor Qer, ju lutem çetësi. Edhe burra dhe mira dhe kaj. Kur si e kërkush ti me kallzu, unë jam shumë kushe. Nuk jesi më punë, unë jam shumë dia, unë jam shef pas grop. Këtë gjaba më mirë. Sa puna hap me burra, shef. Ai është xheloz, ai është xheloz. Të për mund që fa ma bojnë pas me ashysh. Hajde si burra, dhe si burra. Aja që lozë, unë së ka fajë vlo. Që ku hajde për vojnë. Ti e fantozë. Hajde për vojnë. Ti për mu e fantozë. Hajde për vojnë. Ti për mu e fantozë. Që ku shumë burri mirë. Mira, mu një mos me provoku një një tjetre. Pa një të mësushu. Po ka me të sujtë, pëse këtu është i cpa jëmë. Nuk këtë ikë brother, së pa në zedhe këtu. Edhe di ju lutem, e dëgjoni një një tjetrin kur jeni të folë, Fatmir, dëgjum të ju opinionin qka e pate, po e ndëgjoj me gëzonin. Dhe se kiti qka tani me repliku, ta apim qalim prapë. Se që shtut, nuk kemi tu marrë vash kur gjotë, lutem. Hajde, gëzon. E ka përmend 5 anë tavullin familje. Okej. Okay. Edhe edhim pike në dopë, kjo se kjo është inteligent. Se rëzërshë është inteligent. Shumë falindje. Fatmir. Përderi sa kalon e Lojës 2.0, kur kalon ato ato nuk ato slogarist. E ka përmend një herë, tu kesh, i ka këshur banor të bërsu, i ka përmend dy herë, tre herë, e potë dhe vetë familja, familja. Kjo i bjen që kjo s'kon djenë, a tre herë, pesë herë, sa herë? Për familjet e tjerëve. Qashtu e kjo, i ka prejk, i ka prejk njerës, i ka prejk njerës, prapë se prapë, prapë se prapë, kër i ka orë mesajji për familjen e vetë, unë jam shku që aty e kom përqove, kom po emocionun të kojt, që aty jam koni mirë për to. Fatmir, t'lutam. Aty për to jam koni mirë, që shë ko kjo strategjin e vetë, nëse je i mirë me to për i moment, je dhe burre, je krej. Ja. Momentin që këthe e shku ndër ti, e ka të qështë ti je i pa burre, je i dopte, je frikacak, je krej. Unë jam burre, unë jam burre dhe mu përbal me burra, ti si burre, ti merash me gro. Qësh? Unë shumë ke përbal Vesh të i kom gjelozi për moshën. Nuk të shofë fare. Falinderi që më krasën me Luizin. Shumë falinderi. Ta marë si kompliment. Këtë të shumë ke fri. Këtë të shumë ke fri. O Luiz nuk bërë. Këtë të shumë ke fri. Jo, jo. Ke fri. Kësha pas fri. Ke fri. Ti ke fri. Pa ne më sullër. O të kësha pas. Jo, ti më sullëm. Ti më sullëm. Je frikacak. Mësë sësë të trim kër je frikacak. Pikuj. Qëta ke shto o vlasë me fol folin gjithë. 8 metra. Qëto qëta ke? 8 metra. Dukesh. 8 metra. Nuk është pa ne mësullësh. Një i zhëllet më tru po 8 metra. Ka që në rrinë aprap, ju e për ndjes, ka shpira. Jo, në rrinë, në rrinë ti, ti e kam zërë kulturën. E më folë mu për kulturë. Ona kam të regu me fakte, ti si do të regu. Ti kam zërë për vetit e shka ulla. Ona të regu jashtë e majnë e për për vjeni nati, se i ke prajtë. Njësit avokatja të lutëm. I ke prajtë njërës. Kur flasim burra, dhe atë duhet me në gjuhë ma shumë. Janë të fëllë dy burra. Në me tha, një burre... Jam sekretarja. Një burë, po thamë, se burë vepa nuk i. Lutëm, jam këto komente, je burë, si je burë, ju jeni gra, ju jeni burra. Lutëm se jemi live televizion, jemi në vitin 2023, thunë, gjej këto komente. Në skuad në përshpim më kam me të, të në qysh. Në ty i herë, shofëso që e burni, shofëso që e burni, shofëso që e burni, ty kam destinacion, po ta thamë hopë, ty kam po mu kam. Normal se maj fort. Deri sa të shofë për jashtë. Normal se maj fort. Jo je maj pa vlerë, pra e du me të zërë shpet. Po ta jopi, bashkë. E ti shopish na i, ti hopish na i kraun e jo qjetë ma me vlerë, ti s'ke vlerë. Jo, ja, s'kam nevoj, nuk të mojë, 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 nu
Në ongë buk, edhe unë vetëm nuk lëso. Unë vetëm nuk lëso. Pushimet vazhdojnë jo, pushimet shkopan në fund. Okej. Të flajtë pushimet, pushime, të flajtë me kishën ti tuaj. E kuptoj, sa ku qëndron raporti juaj. Faleminderit shumë. Ekzon, faleminderit Fatmir, vazhdojmë opinionin e banorëve tjerë. Ekzon, ekzon, faleminderit shumë. Po xhojës. Vazhdojmë opinionin e banorëve tjerë. Po mua nuk vi më të kërku falje, s'ka. Ma rrej tash, s'ka emër se më e rëndësishme. Jo, jo.